Tjetër. Edhe pisnikët për shembull, kam ti glusin e. Shumë një konsiderat. Pisnikët kërishin tanën, ju kanë përmend për një jetën temë. Një konsiderat, jo, po ne aty kemi qenë. Po. Kemi qenë edhe pse më tani mu i me thonë se pisnikët është një grup. Një grup i cili me të vërtet, tani për tani, lirisht mund të me thonë se është një grup maj mirë. Maj mirë edhe një koreksi që e ka nërujt antarët e grupit. Unë do të kisha ti përshëndes edhe prej studios edhe liderin e grupit Agimin, i cili me parë dyshim e ka majt grupin edhe bravo i koftë, me thonë në atë mënyrën se ne 20 vjetë punum si grup, visar ma te për s'kemi mujtë ashtym, shka që materiale edhe detyrun grupit transformohet. E për këte i thomë që ka meti vetë një grup, fisnikët, që i kam cilet, bjetu, edhe kam bjetu gjithave sfihive kohore, mështem, materiale këtë gjitha, por me kongulje dhe shpeshere dhe në biseta dhe me Agimin që i kemi bo dhe me këtë antarë të në karare dhe kemi performu dhe për jashta, kom një konsiderat veç andaj tyne. Por post tyne, visar